Përveç një fanse e times, që nuk e di nëse mund t'ja përmendi emrin, ama prapë se prapë, isha duke luajtur me një fansë, apo edhe shikuar se mund t'i sem, dhe e pyeta pse mos të dal live, edhe sot nga ora 6:30 ndoshta, e mbrëmjes do dalim live, ose në orën 6:30 varet. Mi po juve të pak të futuni 2-3 minuta më përpara se që shkoj ora 6. Te kjo videoja më shkruani sa më shumë histori të frikshme që ju ka ndodhur edhe pyetje. Nëse nuk keni pyetje prapë se prapë futja një kat. Edhe mbasi të lexojmë këto, do ju them histori të mia të frikshme edhe pyetje që unë i kam veçanërisht për juve. Shpresoj që të na bëni sa më shumë histori të frikshme, po ashtu dhe pyetje. Edhe pse nuk dini pyetje, bro, s'ka gjë, futja një kat. Nëse është e shkruar një pyetje 2 herë, unë prapë se prapë do e lexoj 2 herë, 3 herë sa ti të lexume, po nëse është për shumë se 2-3 herë, normalisht s'do e lexoj se. Dhe mos bëni gjithë të njëjtën pyetje. Po sa për t'ju sqaruar edhe diçka tjetër, unë thjesht kam dalur këtu se edhe herë të video që kam pasur, që kam bërë atë videon që të më shkruani histori të frikshme, jam futur në Roblox, nga që nëse nxjerri fytyrën, nuk ju lejohet juve që të shkruani në komente, nëse nuk e nxjerri fytyrën, pastaj ose mund shkruani ose nuk mund shkruani. Kjo varet edhe nga unë, se ndonjëherë lejoj, ndonjëherë s'lejoj, ndonjëherë s'ma lën YouTube, ndonjëherë ma lejon. Që kështu nuk është faji im, po prapë se prapë më shkruani sa më shumë histori të frikshme dhe pyetje, sa më shumë. Shpresoj që nuk jam shumë e vonesë, se tani është ora 11. Deri nga ora 6:30 që ju thash unë juve, ndoshta do bëhen diku 20 pyetje, mund të them. Prapë se prapë edhe unë do përgatis si të them një fletë me pyetje që kam, ama me të vërtet kam pothuajse shumë pyetje për t'ua bërë, por prapë se prapë, kjo ishte, shpresoj sa më shumë pyetje si që ju thash, dhe histori të frikshme. Por, histori të frikshme mos jenë të krijuara nga ju, t'ju ke ndodhur me vërtet, ose për shembull t'ju ke ndodhur shoqes, shokut. Po, gjithsesi, nëse keni numrin e ndonjë shoqe apo ndonjë shoku, thuani nëse ju ka ndodhur ndonjë histori e frikshme, ta thot shoku apo shoqja juaj dhe juve shkruani. Shpresoj ishte mirë, edhe bye bye.